trashe gimine të pardhet, fushat, ti kursin, dhe t'ju apim hapsir buqve e agrobiznisit, sepse një popull që siguron bukën nuk ka zi asnjëherë. Do doja gjithashtu që ky program të përpunohet shumë mirë. Unë po flas tani nga takimet që kam patur me institucione të Bashkimit Evropian, që të bëhemi pak ma dinamik, ma të shkathët, për të shfrytzuar të gjitha mundësit e shfrytzimit të fondeve dhe përkrahjeve, sepse ne të gjithë mojë dimë që për deri sa ne mbajmë këtë takim në Bruxelles, është delegacioni jonë i punës. Ne kemi hapë negociatat për antarësim, ne kemi hapë perspektivë për zhvillim të vendit, mirë po, duhet të shfrytëzojmë të gjitha kapacitetet tona, institucionale e profesionale, që t'i vëmë në shërbim të zhvillimit e të përparimit. Vend më të begat nuk mund të gjejmë dhe të kërkojmë, përveç këtij vendi që na kanë lënë trashëgim të parë, por ne duhet ta zbukurojmë, ne duhet drejt dhe me mend ta shfrytëzojmë. Kështu që do të pas edhe një kërkesë për institucionet, për Ministrinë e Bujqësisë në veçanti, të mbajnë takime edhe me kryetarë të komunave të opozitare, të partive të opozitare, që si me Tetovë, Gostivar, Ezhelin, që t'u a shpjegojnë mirë programin, misionin. Ky është mision historik, ky është mision i kthesave të mëdha, që ne të shpijem dhe të menaxhojmë drejt të gjitha mundësitë që na janë hapur për t'i vu në shërbim të qytetarëve, për t'i vu në shërbim të gjeneratave.